Ke bo shumë gabim, Alba. Se me të vërtet s'ke kurgjo për skenë. Ke moment që asu s'jam përmbajt, ku tregon mënyrën që ka pa nënën e vetë vdekne. Për që ata po të mos u ngut, se ti shpesh ngutesh. Për që mos u ngut. Se ke për një ma moment Delikat. Delikat shumë. Edhe aja ta s'ta fali kurr, veç për arsyen që ke tu fol për mënyrën që ka pa nënën e vet vdekme. Edhe pikërisht në qatë moment ndërhynë ti dhe unë tash qetësi pak se Jo, unë hyra mbrëm, jo t'ju ndërhyra. Jo, ti s'ndërhyne të na, ti hine tu fol me labin dhe thash falni ma ka dole pak se ke muhabeti ke tu kallzu qysh mënyra eksakt qysh e ka pa për detaj për detaj qysh e ka pa nënën e vet vdekme edhe motrën. E ti Alba i bën kaj herë do gabime që. Qa kujtimesh. Ha? Qa kujtimesh. Për që ato tash. S'ikin asnjëherë nga mendja. Në momentin që tha ti që ne jena tu e bo për media, për kamera, për vëmendje, s'ke hiq të vëmendja. Ke momenti që qika ke tu shprej për diçka që u konë shumë e rëndë për ta edhe që ka më konë të jetën e saj. Për zotin shumë keq. E kur të të ka njerë dikush pusho, kuptoje. Nuk të të kot pusho. Qa jetë. Sa njerëz, sa halle, sa vujtje. Edhe prap lëndojmë njëri tjetrin. Kurse gjithë jena njëjtë kur të shohësh në fund ditës. E moj Alba. Se kuptoj pse njerëzit ndonjëherë lëndojnë njëri tjetrin kur gjithë jena njëjtë, gjithë njerëz, gjithë me vujtje. Ka njëherë duhesh me nalë edhe ti me ngu. Jo, s'po flas për mu, tani flas kështu në Jo, përgjithësi, në përgjithësi edhe unë po flas për ty që duhesh me nalë ka njëherë edhe me ngu. Okej, pjesa ime, po bota në përgjithësi. Tash s'kuptoj diçka bota. Faleminderit, jo unë s'muj. Gjithë njerëz. Gjithë luftojmë për të mirë, gjithë jena të vujtshëm, edhe kena gati vujtje të njëjta, dhe prap sulmojmë njëri tjetrin. Për çfarë? Kush ta bëjë kullën më të madhe? Kush krijoi më shumë lek? Kush krijoi më shumë kontroll, pushtet? Kurse pushteti i vetëm është Zoti, në fund ditës. Kështu që kur thot dikush pusho, pusho. Na s'të urrejmë ty, as unë s'mi me të urrej ty. As unë nuk ju urrej ju, pra shet Zot. Po, lojën që ki zgjedh me i bo, ka njëherë është e teprume. Që nëse dikush të momentin që ti ja tha Elionës që jeni tu bo për kamera, ke momenti ma delikat i Elionës që ajo u shprej me mu me për sene që si ka fol as në prime, as këtu, as. Jo në momentin më delikat, mos u merrni me mu. Kur hyn dom që po flas me dikë Po, tjetër, me na zë normal. shpërqendrova Alba. Okej. Që lavazhi truri është këtu brenda, ndonjëherë harrojmë kush jemi për jashtë. Dhe duket sikur kjo është jeta tani këtu. Jo, do shmi mendu që ki edhe një jetë jashtë. E këtu i ki veç 3 muj. A jo po, ama e kam fjalën sa nis thellohesh këtu, sa që nis kjo është jeta. Për kos, në kuptimin, jo se qa po bëj unë këtu, po sikur mu më ndodh në një moment, harroj që kam një jetë për jashtë në kuptimin, si them, e kujtoj çdo moment familjen, njerëz afër, gjërat jashtë, Po në një moment më duket sikur kam harru çdo gjë, sikur vetëm kjo është jeta për mu. Kuptimin më duket sikur jena blloku në kohë, jena blloku në moment. Sikur ne funksionojmë dhe çdo gjë jashtë është blloku dhe nuk ekziston asnjë gjë për jashtë. Dhe këtu çado që të na përcillet ne, ne e besojmë. Sa lehtë është me manipulu popullin kush ka pushtet. Pasha zoti kena më ongër nesër ki kejk. Një surprise.